Okay. Okay, again. Two of them. Hey, jam ka për vijë, s'du me nol. Përshëndetje për këtë, përshëndetje dhe mirë se erdhët te X Dardi. Si fillimisht du mi thon këtë ju që e keni subscribe, ju kisha lut me bo subscribe edhe një herë, me hek me bo subscribe edhe me lëshu zilen, e keni zilen aty notification apo belli që është ajo. Ha. Çka ka ndodhur me channelin? Channelin ne kanë haku, domethënë. Që 3 vjetë që im konë të punu me YouTube, ne e kanë haku channelin, ne e kanë vjetë channelin, edhe channelin u shku për ufla. Kështu që ata ne e kanë transferu neve kanalin një adres të re. Ata që e kanë vjetë kanalin tonë, dhe më thoni, kanë ndryshu me toga, me krejt, me kip, vërca, bërca, që shtiren ato, krejt i kanë ndryshu, dhe më thoni, ne kanë gjonë neve tukë. E keni po dhe prom që jemi një live stream. Po ju ashtu kështu e dini që me CSGO, unë s'ku pas ashtu kështu kur vjusa, 200 i ku pas maksimum. Dhe më thonë kemë pas shumë më pak views, apo nejse nuk ka lidhje. Këtë që apres për juve është me bo zilin me lëshu subscribe ju qeni 3. Du mi alloni link description, e kini një link description që ajo është channel jam tjetër. Edhe që aty nëse kish pas mundësi me bo subscribe, faleminderit shumë, këtë ju me shku me bo subscribe qat kanal, se besoj që edhe që aty ku me pas live stream shumë. Em një prej Dardit dhe njerë ju kalzova ka ndryshu të X Dardit. Qysh ka ndohë kësen? Ky sen ka ndodhë se normal do faqet që sponsorizume më kanë shkru, shumë kanë shkru, nuk e kom pranua as një, por që shta u dasht puna me, masi që e qunë sponsorizimin u dasht një aplikacion dhe që kam instalu në kompjuter. Me një masi që e kom instalu në kompjuter, që atë farloj aplikacioni, ufshin, jenen e provoa me hinë qanel, zbojke, provoa të zbojke, provoa të zbojke, kur gjojsh. Veç kur e pova që një dit ishin hi, do më thonë channel temin live stream 2500 watching, fucking hell bro, 2500 watching si kom po asë bash prej si u dekle pa brejna. Ja vele. Kështu që kjo është që ka ndodh, pse Dardi nuk o konë aktiv, qa o bo tek qërsi. A i ka shesht të drita që polivresin pak në shtas spjotrë lovin. Qa kemi me bo tashti? Tashti kemi me fillu. Kemi me fillu me qitë ka një video apo njëherë në ditë, një video në dite apo një video në dy ditë. Videon kemi me postu në ora 13. Gjdo herë që kemi me postu video ka me konë në ora 13 ditës, po këpëto në ora 1. Së përdi që kam një thoma shumë, shpresoj që s'ka me ndodhë më kësen, edhe ju që keni YouTube, ju që keni pak ma 3, dhe më thonë, se po ka shumë, me ma pak subscribe, po ka ma shumë views, ase on përshemë në live stream a kësi në tërta vërta, po, mos gaboni me bëjt njëti nga bim se i loni specat. Veni mua në ku. Fillimisht, do me falenderu, do me thonë, Granitin, i cili ma ka bo share në Instagram me 54.000 followersa, edhe më ka shkru edhe Gafi, më ka shkru krejt, por falimderit Granitit, Shoki, mos arroj me Lësofi, por falimderit shumë Granitit, i cili e ka bo, do me thonë, share pa pritu, pa bo kur gjo heq për kanalin tim 3, shumica për juve e keni po, dhe më thonë një falinderim shumë i madhë. Dhe me vazhdu tashti me lojlojt ndryshme të lojrave. Me Fortnite tashta kthejnë edhe njerë, amo vetëm dyër njovë. Ka mundësi njëherë njovë me bo një video me Fortnite vetëm për juve. Dhe më thonë të kemi me bo lojrat ndryshme. Son të besoj që për juve stet, kemi me lujt bashk Fortnite ka mundësi, se na vynë më këtyj aktiviteti për shkak se ata e kanë shregullu kanalin. Dhe më thonë e kanë transferu kanalin e kanë bo në Bitcoin. Qa ka pos Toga, qa ka pos Dardi, qa ka pos dë Dardan Husaj, qatë, si nëse dikush e ka lyp Dardan, ja ka qi Dardi së nëjsen, ta shkimo lyp Dardan, lyp shka dush s'ka mo. Kjo i kanal notification, krejt cenet ma të zezën dhe më thoni ka bon qanel, ta shpo presim nëse ka mundësi mu këthy edhe njerë qanelin gjendje që shokon ma heret. Edhe me vazhdu me sistemet ndryshme. Kështu që, këshyrim nese nëse dëni me vazhdu me supportu Dardin, jep në një koment pozitiv aty edhe s'pëdi që më thoma shumë, falim dejtë dhe Granitit edhe njerë që kemi bo tash ma shumë video edhe ma ato, s'pëdi nëse kom harru në isen është ta pacik, nuk pëdi, po këshyrim nëse kom harru në isen pacik, s'tu që.
s'kam që me cek ma shumë. Që kështë të më thonë. Ti është ju kësha lutë për juve që me supportu dardin edhe njerë se din që është këtë prakt falimentimi dhe më thonë 10% jemi me gjallë. Keqa kësha dosh për juve është me lëshu zilin, me bo like, kur se ka bo subscribe, me bo subscribe, mi arrit 50.000 suba edhe manena me vazhdu në tutje. Kjo ishte se përket kësaj videos, edhe më sa rani poshtë të keni linkin e kanalit tjetër me bo subscribe se ka mundësi me konë dhe backup channel. Po vdojmë aty me bo edhe për mi 1.000 suba nëse kish pas mundësi. Kështu që respekt, shive mi kismet me vidin rovës, edhe dhere atëherë, mirë të gjofshim tung tung nga X.